për të tretën herë me radh punon si teknik të shërbimit spitalor Klinik Universitar të Kosovës, protestuan në shenjë pakënaqësie për mosmarrjen e pagës shtesë prej 300 euro. Përfaqësuesi I administratës Kastriot Gjoshi tha se këta punëtorë kanë vetëm një kërkesë që nuk po merret parasysh. Ne po kërkojmë vetëm një kërkesë, edhe ajo kërkesa jone është paga shtesa prej 300 euro të cilën nuk është paguar nga menaxhmenti dhe nga ministria, gjë që është premtuar për të gjithë këta punonjës. Këta punonjës janë demoralizuar dhe janë të diskriminuar për shtesën që është ndarë për disa kategori. Këtu si është e mundur që në të njëjtin objekt, me të njëjtit pacient, në të njëjtit hapësira, punojmë të gjithë dhe dallohen disa individ, disa respekt për mjekët dhe infermierët, po si është e mundur ata të dallohen, kurse ne të tjerët të diskriminuemi. Në protest morën pjesë edhe shoferët e autoambulancave nga e gjithë Kosova. Shoferin e Zirë Sopi tha se nuk po kërkojnë asgjë më shumë se sa që u takon. Në qoftë se nuk bëhet kjo kërkesë shumë të shpejt, na si vozica e kom këtë Mitrovicën, Vushtrin, Fush Kosovën, e kena Gjakovën, e kena të gjithë këtu vozicat. Na pikërisht do të bojkotojnë autoambulancat, asë një lëvizjes nuk kom më bo, asë një shërbim nuk do të kryna. Në qovë se mundët një shërbim mrena mu kry pa autoambulanc, vazhdojnë. Përfaqësuesi protestuesve Kastriot Gjoshi në rrjetin social njoftoi se është gjobitur nga policia me 200 euro për organizim të protestës. Këshilli protestues ka paralajmëruar se do të vazhdojnë me protestat deri në realizimin e kërkesave të tyre.